Të ndëruar shikues, mirëmbrëma dhe mirë se ardhët në magazinën informative 21 Live News. Në fillim një përmbledhje shkurtër të lajmeve. Presidenti i Kosovës Hatifete Jajaga deklaroi se duhet ta thellojmë më shumë luftën kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar. Në intervistën dhënë Telegrafit, presidenti Jajaga tha se institucionet e Kosovës duhet të punojnë më shumë në zhvillimin ekonomik të vendit, në hapjen e vendeve të reja të punës, në krijimin e klimës së mirë për tërheqjen e investimeve të huaja dhe gjithashtu ta mbajmë në vend edhe trurin e saj rinin. Ajo tha se duhet të kthejmë përfundimisht dinjitetin e qytetarëve dhe besimin e tyre në institucionet e shtetit të tyre. Ministri për Komunitete dhe Kthim në Qeverinë e Kosovës dhe lideri listës serbe Aleksandar Jablanović tha se për herë të parë pas 15 vjetësh lista serbe ka sjell unitetin e plot në përfaqësimin e serbëve në Kosovë. Ai tha për Evropën e Lirë se ambicitë e serbëve në veri dhe në jug të Kosovës janë të njëjta. Sipas Jablanovićit, serbët duan të jenë të mbrojtur me gjitha normat ligjore ekzistuese në Kosovë dhe të realizojnë të drejtat e tyre në mënyrën më të mirë të mundshme. Gjatë 24 orëve të fundit u shkaktuan dëme të konsiderueshme nga mjetet pirotehnike dhe nga shpërthimi zjarreve. Në Prishtinë u doq një depo e mobiljeve, ndërsa në Istog në dy raste u doq ushqimi baktive. Në Runik të Skënderajt zjarri përfshiu një pikë të karburanteve, nuk dihen shkaqet e zjarrit. Kryeministri Kosovës Isa Mustafa tha se ligji për gjykatën speciale është duke u përgatitur dhe kur të jetë gati do të procedohet në kuvend. Në intervistën dhënë Telegrafit, kreu i ekzekutivit tha se është një sfidë që është mirë të kalohet dhe njëherë e përgjithmonë të largojmë dyshimet me cilat Kosova po ballafaqohet. Duke komentuar qëndrimin e partive opozitare se nuk do të votojnë ligjin për gjykatën speciale, kryeministri Mustafa tha se nuk sheh arsye që edhe partitë opozitare mos ta votojnë sepse kjo gjykatë nuk lidhet me pozitë ose opozitë. Ai shtoi se këto parti sa ishin në blok thoshin se do ta votojnë bile e përmendnin para se ta përmendin ndërkombëtarët përpos vetvendosjes që ka mbajtur qëndrim konsistent për këtë çështje. Kryetari Nismës për Kosovë, Fatmir Limaj, u prononcua në lidhje me themelimin e gjykatës speciale. Thot se nuk jemi kundër gjykimit të krimeve gjatë luftës në Kosovë, por kjo nuk kupton krimet e të gjitha palëve. Nënvizon se krimi nuk ka bazë nacionale dhe se nuk guxon të bëhet për një grup njerëzish dhe të amnestohet grupi tjetër. Limaj flet edhe për funksionimin e opozitës dhe aspektet e tjera aktuale. Njërin nga të gjykuarit e gjykatës së Hagës, Fatmir Limaj, tash kryetari Nismës për Kosovën, tha se nuk është kundër gjykimit të krimeve të supozuara që kanë ndodhur në vend dhe se kushdo që ka bërë krime sipas tij duhet të përgjigjet para drejtësisë. Ne nuk jemi asnjëherë kundër hetimit, gjykimit të gjitha atyre krimeve të mundshme të supozuara që kanë ndodhur në territorin e Republikës Kosovës gjatë kohës luftës. Ama në kene në kuptojnë nga qita palet. Kushtë që ka bë, kushtë dhe krimi nuk ka baza nacionale. Kushtë që ka bë krimi duhet të përgjigjet, ose duhet të fillohet procedurat të jetohen dhe të shkojnë mirë po, kjo nuk duhet të bëhat për një grup të njerëzish dhe të amnistohen grupi tjetër. Dhe dyta është, s'pare duhet një përgjigje. Qka ka ndodhë në Kosovë nga 1999 dhe me tani? Qka, qështë duhet, qëta jo vlerësimi për ato gjykatat që të kohë se unë miku që kanë gjykuar pa ndërprej pisarë të gjykës, të kohë se unë Leksit, të gjykatës e Hagës, Kosova, në fakt, gjykatë speciale ka pas prej ditës që është liruar. Sepse asë njëherë, gjyqtarët tanë nuk kanë gjykuar. Tani kur partia që u thiqet nga Limaj është pjesë e opozitës, tha se do të përpiqen që si opozit, mungesën e numrave t'i kompenzojnë me veprime kualitative. Aja që ne përdojmë tani është kjo, koordinimi aktivitetit opozitar, vërtet ka një numër të kufizuar të fuqisë politike atje, por ne do të kthejmë këto në kualitet opozitar. Do të thonë, mungesa e numrit kuantitativ, do të kthejmë me kualitetin ton opozitar. Dhe kualiteti, këtë rast, shoqëria në parlamentin e Kosovës, kualiteti i parlamentarëve, i zyrit parlamentar është nga opozita. Për vitin 2015, kreu i Nismës për Kosovën, Fatmir Limaj, kërkon nga qytetarët i bashkohen për të kërkuar llogari nga qeveritarët. Në qofë se njëni të manipuluar nga ata që ju e këni dhe votën,
Atëherë juftojmë të bashkohemi në zërin e ndryshimit. Në zërin e ndryshimit është te Nisma për Kosovën, është te partitë politike ose te organizatat jo qeveritare, se nuk do të thotë vetëm një parti politike, të gjithë bashku të çojmë rrugt që këtë qeveri ta bëjmë përgjeshme, këtë qeveri të kërkojmë llogari dhe këtë mos ja letojmë këtë qeveri si edhe ose të qeverisë pa dhënë llogari dhe pa përgjegjësi. Edhe njëherë, lideri Nismës për Kosovën, Fatmir Lima, i shprejt skeptik se në këtë vit do të ketë zhvillim ekonomik. Madja i parashikon përketësim edhe më të madhë në këtë aspekt. Nuk mund të ketë rritje të investimeve të huaja në Kosovë pa ndërprerë korupcioni, thonë njës të kësaj problematike. Përmendet zhvendosja e një firme gjermane në Maqedoni, ku hapi madje 5.000 vendet punës. Rënja investimeve të huaja është pasojë e dështimeve ekonomike të cilat kanë bërë që investitorët e huaj që kanë qenë në Kosovë të largohen për në vendet e tjera, vlerëson kryetari i Odës Ekonomike të Kosovës, Safet Gërxhaliu. Ai thotë se institucionet e vendit shumë pak po bëjnë për investitorët e huaj, e aq më pak për ata vendas. Shose mendohet që të rritet atraktiviteti për investitorët e huaj. Në rend parë duhet të kemi sundim të rend dhe ligjit, në rend të dy duhet të kemi shumë ma pro prodhimit dhe mbështetjes ndërmarrë të vogla të mesme vendore, dhe në rend të tret përmes këti segmenti të reflektohet dhe të përmisohet imazh dhe atraktiviteti për investitorët të huaj. Ju përshin që vend të rajonit janë shumë agresive, janë duke pregaditur pako të ndryshme lehtësuese për investitorët e huaj, dhe një gjë e tillë ose një dukuri e tillë në Kosovë është duke munguar. Prandaj ne nuk duhet të shpikim ujin e nxehtë, duhet të bëjmë mu atë çka bëjnë vendet e rajonit, që vërtet për investitorët e huaj shumë atë për të bëjmë sesa të flasim. Ndërsa drejtori i Institutit Reinvest Lumir Abdigjiku thotë se arsyet për rënjet e investimeve të jashtme në Kosovë janë ambienti renduar i të bërit biznes, por edhe faktorë të tjerë. Bizneset që nuk vijnë në Kosovë përfundojnë në Maqedoni ose në Shqipëri dhe në Serbi. Për arsye nga më ndryshme, ne gjejmë shembullin e kërkesës për korrupsion në Kosovë dhe zhvendosjes një firme gjermane në Maqedoni që sot ka hapur 5.000 vende të reja të punës. Pra kjo praktikë e tërheqjes e investimeve është e paparë, edhe në këtë praktikë Kosova humb me vendet e rajonit. Kjo duhet më ndërprerë. Pra duhet ndërprerë të fillimisht korrupsionin, duhet zhbëhet burokracia dhe duhet mendon politika atraktive që bëjnë investimin në Kosovë të lehtë dhe të mundshëm. Edhe kryetari i Odës Ekonomike Amerikane, Arjan Zeka, pohon se investimet e huaja janë 50% më pak se ato të vitit të kaluar. Bariera kryesore natyrisht është pasiguria e cila e përcjell një investim potencial, një investitor potencial gjatë tërë kohës, dhe kjo është për shkak të situatës pasqartë politike, me qenë se natyrisht faktorët politik janë faktor të rëndësishëm në marrjen e vendimeve për investime, pra kemi një jo stabilitet politik. Por me një gjë të tillë nuk pajtohet kryeshefi i Agjencisë për Promovimin e Investimeve Valdrin Luka. Ai thotë se nuk ka ankesa nga investitorët për një ambient jo të mirë për biznes. Përveç disa rasteve të vogla, në përgjithësi investitorët të huaj nuk kanë shanë kohën se ekziston një ambient i keq, ose asnjëherë nuk kemi ballafaçuar me rastet ku investitorët huaj ka thënë ka korrupsion ose më kanë kërku dikush për shfet dhe nuk mund vinë Kosovë. Domethënë absolutisht ajo nuk është valide për shkak që ne i rrim afër tër kohën. Ka raste ku ndoshta investitori është i pavarur dhe pa DNA-n ton vjen në Kosovë, për gjithë ata që vinë përmes nesh ose me ne së bashku, atëherë nuk e kanë ndonjë problem. Agjencia për promovimin e investimeve bën të ditur se afërsisht 250 milion euro janë investimet e huaja në Kosovë, ndërsa sipas Bankës Qendrore të Kosovës, ai përket investimeve prinë sektori i patundshmërisë, ai financiar dhe sektori energjetikës, kurse shtetet nga të cilat kanë qenë investimet më të larta në Kosovë janë Zvicra, Austria, Gjermania dhe Shqipëria. Shumë familje shqiptare nuk po mund të kthehen në shtëpitë e tyre në veri. Serbët lokal edhe më tej po pengojnë ndërtimin e shtëpive të shqiptarve. Me gjithë ndërtimin nga viti 2008 rreth 90 shtëpive të shqiptarve në lagjën Kroi i Vitakut në veri të Mitrovicës, shumica janë të boshatisura, kurse ata që tentojnë të ndërtojnë shtëpi të reja në pronat e tyre pengohen nga serbët lokal. Por shqiptarët janë të përkushtuar që të kthehen në veri nëse ata i mbështet qeveria e Kosovës. Pre 2008, qeveria që ka ardhur, pej që ka orë këtë qeveri, deri me sot, jënë dërtuë ofër 250 shpili kënë veri, për afërsisht. A vetë kruet vitokut jënë dërtuë ofër 84 shtëpive. Do të thotë, është bo një punë mrekullueshme, pej 2008-ës e deri me sot. Mirë, po këthimi nuk është i mirë, pse? Këthimi nuk është i mirë, po nuk është i kinatëshëm, me qenë se
Sa i përket kësimit, po ka pak hezitim u kësy. Gjoja që kanë mirë, ka pak punë, po thujnë pa u kry, ku ajo nuk qëndran. Se për ato punë që janë, ata du të më kësy si cilë qytetarë. Do të thotë, se jenë bo një punë, sot në lekqyre kryin e vitokut. Mund thuash si nuk e dinë si nuk e njefë që është kryin e vitokut. Nga ana tjetër, edhe ata pak qytetarë që po jetojnë në veri, aktualisht po përballen me presionet ndryshme nga shtërbet lokale. Një faqe kodrinore me shtëpi të reja, numrit të cilave shtohet për det, është lagja Kroi i Vitakut në veri të Mitrovicës. Për shkak të kundërshtimeve të kthimit të shqiptarëve në veri nga ana serbe, procesin e rendërtimit në Kroin e Vitakut që nga fillimi është përcjell me incidente. Më punu ma shumë qeveria jonë, se kjo dhe këtu komuna veriut nuk është të punu, është vështë të në pengu. E kësha bo apel për qeveris të unë me bo, me në animu sa ma shumë për më këthyje në shpia të una. 2015 me gjithë kitë banur të. Jemi këthyje që një vjetë e ma të epre. Mirë po rrugë, kanalizim u i sjels edhe rrim i kena, infrastruktura, bajage është e ofrume, po qëka është me kesja, vitin 2015 qeveria atje në qenë dherë ku është, ishtë dashtë me bo ma të eper, shkako që këta njerës të unë, këta fëcit të unë, duhet më këthyne për këtu shpia. Njo e dyta është që ka me kesja të natë kësijave, për shemëll tash, u da komuna, kje komuna pjesës verjore, ishtë dashtë me ndërmarë diska për këta njerëzi. Për veti po bojnë, për një shqiptarët nuk është absolut kërkështu të mendua edhe kanë ngecë punë dhere me këto. Banorët në verit të Kosovës të thonë se sa i përket sigurisë e Lëvizës, ka sigurit Lëvizës, me gjithate, ata kanë probleme rrëth dërtimit të shtepive dhe këthimit të banorëve për tjetuar në pjesën verejore. Si shtonë, ata kërkojnë që institucionet e Kosovës të bëjnë më shumë që në vitin 2015 të ketë në këthim masim të shqiptarve në verit Kosovës dhe të ndërtojnë sa më shumë shtepi. Deri para 2-3 vitesh nuk u bën ndonjë hap për rikthimin e shqiptarëve në veri, megjithëse me hapat u gatashën procesi i rindërtimit dhe kthimit tashmë po vazhdon. E tillë ka qenë edhe lagja Kroi i Vitakut. Madje në këtë lagje tensionet kanë qenë shumë të lata, meqense serbët që jetojnë në atë pjesë të qytetit i kanë rezistuar kthimit të banorëve shqiptarë në atë pjesë, edhe pse ata kanë pas trojet e veta. Kjo ka shkaktuar një spastim etnik, një qëllim i këtyre strukturave paralele të Beogradit. Si rrjedhojnë në pjesën më të madhe shqiptarët që të vendosur me dhunë nga ajo pjesë e qytetit. Pritet që në vitin 2015 të ndërtojnë edhe 100 shtëpi të reja në veri të Kosovës. Përndryshe, serbët në lagjet e banuara me shqiptarë kanë bler prona nga shqiptarët dhe kanë ndërtuar banesa kolektive ku janë vendosur mbi 60 familje. Ndërtimi i këtyre ndërtesave shumëkatshë në Kroin e Vitakut dhe Suadon në veri të Mitrovicës ka shqetësuar shqiptarët që jetojnë në atë pjesë të qytetit. Kryetari i Prishtinës Shpend Ahmeti thotë se në vitin që lan pas ka realizuar premtimet qeverisë, por në Prishtinë ka shumë probleme të pasgjitura. E veçojmë një pjesë të bisedës me kryetarin e Prishtinës realizuar nga kolegu Batir Cakolli. Kryetar, fillimin e punës e kene bërë jo duke u marr më shumë me qeverinë e kaluar dhe me problemet që u ka lënë qeveria e kaluar. Mirë po marrëm informacione se në prokurori gjendën qindra mija lëndë që nga viti 2005 të cilat ende nuk janë shqirtuar. Si me ndoni që do të gjindet për lëndet që ju i kene dërguar në prokurori për atë që kanë do në komunë? Kemi dërgu në prokurori, bile rastin e hibit kanë formu prokurorin ekipin e prokurorëve special, që janë 50 prokurorë që punojnë vetëm në rastet e randa, e kjo është konsideru si rast i rëndë dhe kanë thonë që është prioritet, dhe unë nuk e kuptoj se si prej shkurtit, ata mi qojnë mu dëshmi që i kanë mle dhe pastaj nuk veprojnë asë një gjë. Cilat nga premtimet që ju keni marrë gjatë fërshatës, i keni realizuar deri me tash dhe qka kanë gjithë? Premtimi ka qenë punësimi transparent, zgjidhja drejtorve me komunitet, shujtat në shkolla, dollapët në shkolla, janë të gjitha 4 premtimet cilat janë qelët plotësisht. Ka gropa të hapura, ka trotuare të nëzëna nga automjetet, pashtu ka edhe qenë endacak, ka edhe mbeturinat shumëta. Do të thotë është bërë diçka, mirë po problemet ekzistojnë. Si të gjithë këto probleme jetike për qytetarët. Katër tema të ndryshme për parkingje dhe trotuar, ju e dini që kemi fillu si vjetë edhe pse asnjë cent në buxhet nuk ka qenë ndarë për këtë pjesë, kemi përdorë buxhetet të projekteve të ndryshme. Në qendër i kemi bloku të gjitha trotuaret. Në fillim kemi vendosur edhe drunjë edhe shtylla metalike. Ishte ai diskutimi a janë të bukura as janë të bukura. Por kur u pa efekti që qytetarët mund të lëvizin lirshëm në për trotuare, tash kemi shumë kërkesa për i krejt lagjeve me i bloku trotuaret. Dhe këtë do e bëjmë, kemi dhënë dhe kemi ndarë një shumë të mjetëve në vitin 2015.
Sa i përket qenve ndacak, une këtë javë kam shpalur gjendjen emergjente në Komunën e Prishtinës, që do të thotë se ngrisim nivelin e përgjegjësisë, kemi kriju komitetin e krizave, nuk mund të apresim në nivelin qendror, edhe pse kjo është përgjegjësi e AVUK-ut, do të thonë Agjencionit Veterinare të Ushqimit të Kosovës, nuk mund t'i presim më, do të veprojmë sipas ligjit, megjithatë do t'i shtojmë mjetet sipas gjendjes emergjente për të trajtuar qenë ndacak, po them sipas legjislacionit fuqi, dhe unë besoj që me një aksion deri në fund të janarit Prishtina do të stabilizohet. Brenga ime që jam të ngrit prej gushtit të këtij viti është që nëse ne e zgjidhim problemin, ndërsa komunat e tjera nuk e zgjidhin, do të na ndodhë çysh po na ndodh edhe tani që na i sjellin qenë ndacak prej komunave tjera, do të thonë vetëm i lëshojnë me kombi dhe me makinat e tjera, pra na po e shpallim gjendjen emergjente, do ta zgjidhim problemin në Komunën e Prishtinës, do të investojmë 150.000 € vitin e ardhshëm në strehimore dhe trajtim, edhe do të stabilizohemi. Me rëndësi është që këtë dimër të veprojmë se nuk mund të presim më. Gropat, kjo është një kontratë, sa herë që ka gropa, kemi kontratën e hapur, intervenojmë, qytetarët duhet të na lajmërojnë se ku janë ato gropa, në mënyrë që ne të intervenojmë, sepse kjo është me njësi dhe kemi kontratën e vazhdueshme. Dhe fundi që e përmendët, mbeturinat, edhe kjo është një kompani që i shërben 8 komunave. Ne jemi tash në bashkëpunim me Gizin Gjerman që të bëjmë një plan veprimi për Komunën e Prishtinës, edhe këtu do t'ju them kryetarëve të komunave të tjera, o do ta marrim përgjegjësinë ne dhe ju ofrojmë shërbime e ju na paguni, o do ta bëjmë kompaninë për Komunën e Prishtinës, sepse nuk mund t'i bajmë në barë të gjitha komunat me gjitha ato borxhe, pastrimi i ka 1,5 milionë € borxh. Besoj se me këtë plan veprimi edhe me bashkëpunimin që i kemi bërë me disa qytete evropiane, shumë shpejt do ta bëjmë pastrimin e gjendjes. Ne i kemi trashëguar 170 deponi ilegale. Kur kemi ardhur këtu i kemi trashëguar dhe tash besoj se me gjendjen emergjente për qendrën ndacak do të kemi mundësinë t'i pastrojmë edhe ato deponi. Në pikalimin kufitar Merdar në dalje të Republikës Kosovës, gjatë ditës kishte kolonat e automjeteve të gjata rreth 1,5 km dhe pritjet ishin nga 2 deri në 3 orë. Në pikën kufitare të Dhejo i Bardh, pritjet janë mbi 2 orë, ndërsa në dalje kolona e automjeteve është rreth 3 km. Në Muqibab, pritjet janë rreth 30 minuta dhe kolona është rreth 300 metra në dalje, njoftoi policia e Kosovës. Të gjitha rrugët magistrale, rajonale dhe ato urbane janë të kalueshme, por në disa prej tyre, si që janë rruga Pej Kull dhe Pej Kuqisht, e rrugë të tjera, kryesisht në zonat të thella malore, për shkak të borës dhe akullit kërkohet domosdoshmërisht përdorimi i pajisjeve dimrore. Kronika në vijem sjell të përmbledhura ngjarje dhe zhvillimet më të rëndësishme të kulturës gjatë vitit 2014. Kultura në Kosovë gjatë vitit 2014 u karakterizua nga ndodhi të ndryshme, duke filluar nga historia e dështimit të konkurseve për drejtor të institucioneve kulturore. Kështu mbetur peng nga vitit 2013, në janar të 2014-s Shefqet Gjoca u zgjodh drejtori i ansamblit Shota dhe Arben Zharku u zgjodh drejtori i Qendrës Kinematografike të Kosovës. Ndaj emrimit të Zharkut reagoi komuniteti artistik duke e cilësuar zgjedhjen e tij konflikt interesi. Edhe zgjedhja e Valdet Avdiut në krye të Teatrit Kombëtar të Kosovës u kundërshtua nga komuniteti artistik, të cilët thanë se është emrim politik. Edhe institucioni më i lartë i librit, Biblioteka Kombëtare e Kosovës, u përball me dështim e anulim konkursi, derisa më në fund u zgjodh drejtor Bedri Zyberaj. Sidoqoftë edhe përcjellja e tij u cilësua e palitshme nga Agjencioni i Pavarur për Mbikëqyrjen e Nëpunësve Civil të Kosovës, sipas të cilit konkursi duhej të ishte i brendshëm. Ministria e Kulturës iniciojë konflikt administrativ, por që u hodh poshtë nga organet e drejtësisë. Megjithkëtë, Bedri Zyberaj vazhdon të thirret i pari i Bibliotekës Kombëtare, kurse Biblioteka Qendrore Universitare ton të mbetet pa drejtor që nga ndarja nga Biblioteka Kombëtare Pjetër Bogdani. Fare më mirë më udhëheqës nuk i kishte punët edhe Instituti për mbrojtjen e monumenteve. Pas shumë dështimeve të konkurseve radhasi, në muajin maj, Alban Bakia u zgjodh në krye të këtij instituti. E për shumë kohë, edhe Instituti Arkeologjik i Kosovës funksionoi me ushtrues detyre derisa në fillim të muajit dhjetor, Enver Rexhaj u rizgjodh drejtori këtij institucioni. Aktualisht pa drejtor mbetet Muzeu i Kosovës nga se drejtori i zgjedhur në Korrik, Arsim Mehmeti, dha dorëheqje disa ditë më parë.
E Filharmonisë së Kosovës nuk i erdhin tonë një drejtor i ri, por i erdhin donacion nga Japonia 117 instrumente në vlerë gjysmë milioni euro. Ndryshe, gjatë 2014-s ata kanë realizuar 24 koncerte. E puna e muzikantëve të dalluar nuk mbeti pa u shpërblyer as këtë vit. Ish-ministri Membli Krasniqi nderoi akademik Angel Berishën me çmimin kombëtar për vepër jetësore Nike Dardani në vlerë prej 5.000 eurosh. Muzika me librin thuhet se janë kombinimi përsosur dhe paralel me ngjarjet në muzikë, Ministria e Kulturës mendoi edhe për fushën e shkronjave. Kështu në vitin 2014 ajo mbështeti librin me 80.000 euro, shumë e cila u cilësua e vogël nga shoqata e botuesve të Kosovës. Sidoqët jetë, sërish Ministria e Kulturës në maj u shpërndau rreth 5.000 libra bibliotekave komunale në Kosovë në vlerë prej 23.000 eurosh. Me çmimin Azem Shkreli për vepër jetësore u nderua profesori Agim Vinca. E cilësuara Tempulli i Dijes e i Librit, Biblioteka Kombëtare e Kosovës në vitin 2014 shënoi 70 vjetorin e themelimit. Në Ulpianën Antike në Greçanicë, arkeologët kosovarë dhe të huaj kanë gjetur skelete të ilerve dhe një kish, ndërka që dhe gërmimet arkeologjike në fshatin Dresnik të Klinës kanë zbuluar një hark të madh vendpanimesh që i takojnë kohës ilire. Por jo vetëm kaq sa i përket zhvillimit e promovimit të kulturës. Muaji i shkurt solli edhe Bashkëpunimin Kulturor të Kosovës e Shqipërisë me rastun nënshkrua protokolli për kalendarin e përbashkët kulturor. Në këtë kontekst, në Galerinë Kombëtare në Prishtinë u zhvillua aktiviteti i parë zyrtar. Kjo galeri në bashkëpunim me Fototekën Kombëtare Marubi hapi ekspozitën Marubi, objektivi i lëvizshëm i një arkivi. Kur jemi te puna kolektive, një ekip i suksesshëm gjatë vitit 2014 cilësohet të jetë edhe trupa e baletit kombëtar të Kosovës. Marci erdhi me risi për ta pasi që pas 30 vitesh u prezantua në Tiranë me shfaqjen Dasma. Ndryshe këtë vit baleti ka dhënë premierën botërore të shfaqjes Sherazade në Napoli të Italisë, ka bërë përgatitjen e 3 premierave tjera me koreograf vendore botror, është antarësuar në Këshillin Ndërkombëtar të Vallëzimit e të tjerë. Edhe valltarët e ansamblit Shota patën aktivitete këtë vit, por padyshim më kryesor ishte shënimi 50 vjetorit të themelimit të tyre, për të cilin kishim përgatitur edhe një film dokumentar. E kur përmendim filmin, nuk ka si të mos e dallojmë muajin korrik kur Kosova për herë të parë mori të drejtën që të nominojë një film për Oscar. E filmi që u nominua ishte Tri dritare dhe një varje i regjisorit Isa Qosja. Pas premierës botërore në festivalin e filmit në Sarajevo, ai mori çmimin Sin Europa, por ky nuk ishte çmimi vetëm në adresë të regjisorit Isa Qosja. Me rastin e datës së lindjes së aktorit Bekim Femiu, ai u nderua me çmimin kombëtar për vepër jetësore në vlerë 5.000 euro, ndërsa çmimin vjetor për kinematografi në vlerë 2.500 euro e mori regjisori Alindi Tazeqiri për filmin Balkoni. E kur flasim në përgjithësi për filmin në Kosovë, 56.000 shikues kanë vizituar kineman ABC gjatë vitit 2014. Këta shikues kanë parë 42 premiera të filmave hollywoodian, ndërsa 10 premiera të filmave shqiptar nga Tirana dhe Prishtina. Por jo vetëm kinemaja, edhe Teatri Kombëtar i Kosovës dha shfaqje të ndryshme. Në këtë teatr janë realizuar 5 premiera e 2 prej tyre të parapara të përfundojnë në vitin 2014, kanë mbetur për 2015-ën si shkak i mungesës së bordit dhe një kohë të drejtorit. Kështu aktori që ka luajtur në rreth 40 shfaqje teatrore Jahja Shehu u shpall fituesi çmimit kombëtar për vepër jetësore i cili kap shumën 5.000 euro. Vjetori solli ministrin e ri të kulturës, studiuesi Kujtim Shala mori detyrën e të parit të kulturës me zotimin për përmirësime në këtë fushë. Disa institucione kulturore gjatë vitit kanë theksuar se kanë të vështirë funksionimin pa autonomi financiare, çështje që nga ministria e ka luar u premtuar të zgjidhet në vitin 2015. Mbetet të shihet nëse do të hiqet kjo pengesë për institucionet nga ministri i ri Shala. Meteorologët për nesër parashohin që mbi vendin tonë të mbajë më të pjesërisht ibranët, do të ketë ngritje temperaturave deri në 6 gradë Celsius. Në Prishtinë temperatura maksimale pritet të arrijë deri në 4 gradë Celsius, në orët e mbrëmjes minus 2 gradë Celsius. Dhe përfundoj magazinin informative 21 Live News. Ju falenderojmë për vëmendjen tuaj dhe miru pafshim.